Shiku sënderuar që ndrojmë në radio televizionin të UTA në emisionin e mëngjesit ditë e re. Jemi në pjesën e dytë të programit. Tani është koha edhe për tëftuarin e ditës. Shoqata artisteve dhe artizaneve, Globus Art, nga sot do të organizoj panajir me përkrahje në komunës të Ulqinit dhe organizatës turistike të Ulqinit. Do të jetë organizator kryesor për mbajtje në këti panajiri të artisteve dhe artizaneve. Me mua sot në studio është kryetari i shoqatës së panajirit, Globus Art, Ramiz Hajdari. Mirë se erdhe dhe faleminderit që pranuat ftesën. Mirë se gjeta, faleminderit të juve, stafit televizionit të UTA-s për ftesën. Atëherë, sa i përket këtij panajiri, ky panajir është tradicional, pra gjithmonë në hapjen e sezonit turistik, pra me moton të gjithë për turizëm. Ky panajer është, nuk e dita, është 12 ose 13 më rrallë, pasi që kemë pas një shkputje gjatë virusit, kjo është viti i tretë që nuk është majtur në hapje sezonit turistik, edhe në këtë panajer do të ketë artist dhe artizan nga Malizi dhe rajoni, gjithashtu kemi edhe dy artist nga Turqia, të cilët janë shumë të njohtur, është një artist Tian Lutfia, të cilin edhe në Turqi e thrasin edhe Van Gogh-u turk, pasi që është shumë i njohtur atje, është me origjinë shqiptare. Gjithashtu do të prezentohen shumë vlerat artizanale, pra si gjithmonë produktet nga druri, produktet e qylymave, nga balta, bizhu të punuara me dorë dhe shumë profile tjera. Sa ekspozuas marrin pjesë dhe nga cilat vende janë këtë vetë? Po, atëherë janë rreth 40 ekspozuas, pra është një panajir jo shumë i madh, po jo shumë as i vogël, pra diçka mesatar. Ekspozuesit janë, siç thash, nga Malizi rajoni dhe Turqia, pra do të thotë gjithmonë me një karakter ndërkombëtar, dhe se ky panajir është pak më gjatë se viteve tjera që shmojnë kuadër të hapjes së sezonit turistik, sepse gjithmonë kemi organizuar ka qenë 3 ditor, edhe më duket një vit ka qenë 4 ditor, mirë pa kësaj rallë do të jetë 5 ditor, plus do të jemi edhe në ditën e Bajramit, pra në ditën e parë të festës e Bajramit, pasi që këtë vit ka qëlluar në praktë në fund Ramazanit dhe në fillimin e festës e Bajramit, festës gjithashtu e rajtë të gjithve besimtarve musliman fundin e Ramazanit, edhe pra së shpejti edhe festën e Bajramit, shtu që kemi dy festa, do të kemi edhe panajirin, pra edhe dita parë e artizanu ka lezet ka herë që të bashkohemi edhe në ditën e parë të Bajramit. Na treguat se në këtë panajir do të ketë edhe punime nga druri, poshtu dhe bizhu, por çfarë do të ketë diçka më tjetër? Do ketë produkte, ndoshta edhe mjalt, voj ulliri, si që mi mësuar edhe më herët të shohim, apo edhe diçka tjetër? Jo, kësa e radhe, po do të ketë, nuk e di tash organizatë turistike, ka disa pjesë mars, por nuk e di, më duke se janë me baj ullini, nuk e di të manë produktet, dhe manë është pjesë atyre që kanë disa artizan, nuk e di të sa kanë me ka një pjesë e vogël, sa e përkes pjesë e stime, dhe manë, ma te për të mamallat për qenë janë produkte artizanale dhe artet vizuale, shtu që mund të kemë dy artizan të cilat do të kenë pra produkte bio artizanale. Na treguat që ky është panajiri i mbajtur mbas 3 viteve që nuk është mbajtur për shkak të pandemisë së koronavirusit. A mund të na bëni krahasimin sepse e dim që jeni marrë edhe më herët me ekspozita dhe me panajira të ndryshëm, por na bëni pak krahasimin e viteve më përpara se si kanë vijuar panajirat dhe tani. Po. Atëherë, sa i përket për para, dhe manë panajirë para koronavirusit, atësh nuk është të kanë në një dalim të madhë. Ky panajirë, si shtash, unë kam pas artizan dhe në 112 artizan, mirë po kësaj radhe nuk kam pas mundësi të organizaj diçka matë madhë, pasi që edhe Komune Ulqinit dhe organizatorës si kështë në gjendje të rënduar financiare, edhe Komune Ulqinit pra ka qenë për kras i panajirë të ditës Ulqinit, shtu që kanë qenë përkrahet shumat vogla, pasi që panajirët kanë qenë shumë afer, shtu që kësaj radhe dhe mëhon, këj panajirë është një panajirë cili, si që thash me pare, është diçka mesatarisht, nuk është ashtë i madhë, ashtë shumë i vogël, mje po prapë se prapë do të ketë, pra si që thash punime shumë të bukra, gjithashtu me një menë zotit, është që edhe koha ka me majhë shumë mje, shtu që disa artizan dhe mëhon të cilët vinë satë dhe nesër,
Kan me qenë numri dikur 35-6 të thimë prima sesër kanë marrë dhe disa artizan tjerë, disa kanë me shku, kështu që gjithmonë kanë me metë numri 35 dhe në 42-3 artizan. Sa ditë do të zgjasë kjo panajër? Po, kjo panajër është 5 ditorë, si shtash, pra është panajëri me gjatë në hapjen e sezonit turistik, pra është panajëri me gjatë, dhe më gjithmonë ka qenë 3 ditë, një vit ka qenë 4 vitë, kjo është dhe më hanë 5 ditorë, shtu që besaj edhe shpresoj që do të kenë pa marë parasysh të festën e Ramazanit, besaj edhe shpresoj që çdo hapje sezonit turistik ka shumë vizitor, pra pasi që është promovuar në shumë media të cilat do të vinë, të cilat përmes organizatës turistike do të thonë janë të ftuar. Kështu që besaj edhe shpresoj që edhe turistët do të jenë kënaqur siç thashë edhe me kohën sepse kanë planifikuar një kohë shumë bukur këtyre ditëve, edhe vizitorët, edhe zanatçinit dhe artistët të cilët vinë, edhe unë si organizator, edhe qytetarët besoj dhe shpresoj që do të kenë sa të pak që të shohin punime të bukura artizanale, pasi që një panajër artizanatit është shumë i mirë të organizohet në qenë disa herë në vit, pasi që i shton vlerën dhe i rrit peshën qytetit, pasi që artizanët janë ata të cilët janë themelusit e çdo kulture të botës, pasi ne përmes artizanit njihet çdo gjë kultura një kombit, nëse artizanët nuk do të ishin, nuk do të ishin sot as veshjet kombëtare të cilin prezantojmë, nuk do të ishte as flamuri kombëtar i asnjë popull. Por dikush nuk i kupton ta gjana, thonë, un kam një që këtu në qendër dikush të çka janë ata aty, ata gjana të vjetra nuk kanë lidhje se çka ishte ajo, domthonë që ta dinë që artizanët janë ata të cilët promovojnë kulturën më bukur se çdo tjetër artist. Shumë e vërtetë. Sa është e vështirë që të mbahet që panajiri të mbaj kontinuitetin? Po, është, unë kam shumë përbojnë panajire, Globusart e shoqata që ka një numër rekord, dukshëm rekord se çdo shoqat tjetër, është një shoqat e cila edhe panajiret edhe në marë Balkanit e cila kanë kënë me karakter lokal, sepse panajiret e rezidenatit gjithmonë janë organizuar në krejt shtetet e Ballkanit kanë qenë lokale, pra brenda një qytetit ose mbar kombëtare ka pas shumë pak. Mirë po me angazhimin tim edhe me vullnetin tim, sepse çdo gjë del nga shpirti edhe zemra, çdo gjë unë e bëj me vullnet. Edhe është për mua nuk është kurrë gjë vështirë kur kam sukses. Unë kam ndoshta atë lodhen psiqike, unë di që në fillim të viteve 2012 kur kam organizuar në Nurqin, unë nuk kam shumë po mund kam atë që jam domon kam pas lodhje, kam pas domon se çdo fillim është shumë i vështirë, nuk kam pas përkrahje prej kërkur, kam dhënë domon paret e mia të fundit për me organizuar, edhe mas 2-3 vite domon çdo gjë është lesu, kështu që tash mund duket, nuk e di, mund duket shumë gjithçka shumë lehtë, domon pasi unë gjithmonë kam qenë aktiv, gjithmonë jam aktiv për shumë shtete të Ballkanit. Edhe kam shumë artizan që një kam shumë shok, miq, shtu që për mu është diçka jashtë shumë e vështirë të organizohet, edhe pse më duket ndoshta 5-6 ditë të fundit, ka lodhje, mirë po nuk e di, për mu është diçka shumë normale. Ku janë destinacionet tjera të radhës për të mbajtur panajirin? Atëherë shumë pritë bukur, po, atëherë, mas Ulqinit, plani është organizohet me 20 dhe 21 maj në sheshin në Hajdari Family në Zenelaj, në zemër të Anës Malit. Mirë po për shkak të tash për tash, unë kam konfirmu, por nuk është se ishtë një konfirmim, dhe mund që ka me kanë me siguri, pasi që ndryqimi në pjesën e parkut ishtë shumë i dopë, tash për tash ka pas disa prishje, shtu që do të presë edhe 5-6 dit ose 10 dit maksimumi, nëse regulohë shdo gjë ashtu si duhet, sepse ndryqimi duhet të jetë shumë i nevojshëm. Atëherë me 20-21 maj do të mahet në sheshin në Hajdari familjen Zenelej, edhe 3 ditë në plazhin e vogël me 22-34, mirë po nëse nuk do të mahet, do mahet të 2 ditë nëse nuk rregullohet ndryqimi i dushëm, atëherë do të mahet 4 ose 5 ditë në plazhin e vogël, pra kjo do të jetë shumë më i masë tash, do të ketë edhe grupe folklorike, do të ketë këngëtarë të zhanrëve të ndryshme, veç kanë konfirmuar, do mahet një numër shumë i masë që kanë konfirmuar edhe pjesë marës artizan, edhe artist do të ketë më tepër të arte vizuale, do të ketë edhe, dhe tash kanë konfirmu, grupi folklorik nga Bosnia, pra nga Mostari, nga Shkupi një grup, dy grupe nga Shqipria, do të kemi edhe grupet tona që janë shumë të mira, që i falenderoj edhe shumë, për zemërsisht grupin Ulqinium, i cili ka shëndrit në ditën e Ulqinit, pra është një grup që i ka dhanë shumë vlerë edhe organizimit atë ditë, pasi që ka shumë balltar të mirë, shumë e dojnë e shosh që kanë me shpirtë me zemër, shto që ky manifestim të cilin e kam qujtë
International Fest of Peace and Arts, pra është një të lloj festivali cili ka të bëjë me artin dhe paqen, sepse paqja dhe arti janë bashkë, paqja dhe arti nuk kanë kufi, domthonë kultura nuk ka kufi, sepse na kena kanë shumë shtetet Ballkanit dhe asnjë nuk na pas domthonë një pamarrveshje mes artistëve dhe artizanëve që të kishin kanë 10 politikanë ishin bo cop dhe tash na kena kanë me qina e qina qina asnjë nuk na pas asnjë konflikt mes artistëve serb ose maqedon ose malazez kena kanë në zemër Serbis edhe në Kraljevë në Çarçak në Zhic kena shuar muzikë shqip midis Serbisë kena shuar muzikë shqip midis Shqipërisë të gjithkon edhe asnjë nuk ka pas asnjë konflikt. Kështu që domthonë arti është paqe, arti është diçka që nuk ka kufi. Patjetër është shumë e vërtet. Ne ju urojmë që fillimi është sot i panairit dhe ju urojmë një fillim të mbarë dhe të ju shkojë gjithçka në rregull dhe ashtu siç dëshironi ju. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit dhe ju urojmë shumë suksese në këtë panair dhe në të tjerët që do t'i keni. Faleminderit tek zona juve dhe një herë falenderoj stafin e televizionit të UTA i cili me të vërtet ka përkrahur maksimum, jo vetëm panajirët që janë majtë me në Lusinit, por edhe jashtë. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, me neve në studio ishte kryetari i shoqatës së artistëve dhe artizanëve, Globus Art, Ramis Hajdari.